15 tetori është dita ndërkombëtare e shkopit të bardh, ku të verbrit kërkojnë përmirësimin e të drejtave të tyre. Në vendin ton janë rreth 11.000 persona që kanë probleme me shikimin, ku prej tyre gati 4.000 janë totalisht të verbër dhe kanë nevojë për kujdestar. Sot ata marshuan për më shumë të drejta. Të verbrit në vendin ton, veç mungesës e infrastrukturës, kanë kërkuar edhe rritjen e pagesës së paaftësisë, pasi ata marrin vetëm 12.000 lekë në muaj. Kërkesat kryesore për të cilat ne kemi nevojë janë kërkesat që kanë të bëjnë me infrastrukturën, kërkesat që kanë të bëjnë me punësimin, kërkesat që kanë të bëjnë me integrimin real dhe efikas të personave të verbër në shoqërinë shqiptare. Pjesë e këtij marshimi ishte edhe Jonit Ferhati, student në vitin e dytë të masterit në Fakultetin e Shkencave Sociale. Problemi kryesor i tij është mungesa e infrastrukturës. Sot një verbër sipas tij ka shumë vështirësi të dalë nga shtëpia vetëm. Problematikat sigurisht që në gjithë Shqipërinë janë të mëdha, për mos thënë të njëjtë. Nuk është që kemi infrastrukturën e nevojshme apo rrugën që është apostrofat për të verbrit që bëhet nga pllakat në relief që lëvizja për këta persona të jetë më e thjeshtë dhe të jetë e pavarur. Sipas tij, studentët vuajnë edhe mungesën e literaturës në sistemin Braille, por edhe të librave audio. Në të gjithë fakultetet e Shqipërisë nuk është që ndonjëri ka infrastrukturën e nevojshme për të lëvizur individet e verbër brenda, qoftë në infrastrukturën e të ecur apo në infrastrukturën e numrave të klasave që mund të ishin në relief apo në shkrimin Braille.